Trupat komandut të Zalherit kanë marrë në ruajtje edhe ndërtesën e Telekomit si dhe të gjykatës së kasacionit. Këto forca speciale janë vendosur në ruajtje të dy objekteve të rëndësishme që në mbrëmjen e kaluar. Sipas njërit prej oficerëve, sigurimi në këtë mënyrë i Telekomit dhe kasacionit do të vazhdojë po aq gjatë sa dhe për të gjitha institucionet e tjera. Këto të fundit janë marrë në ruajtje nga forcat komando që prej disa ditësh. Ndërkaq, Kryeministria është përforcuar akoma më tepër nga të gjitha anët me pozicione luftimi dhe mitraloz.